aki nevojë për të kenë çitë nemojnë me kujdesin e familjes. MNY Care Home Care ofron shërbime cilësore të kujdesit në shtëpi. Në rrasë e ju kualifikoni për këtë program, ju gjithashtu dhëtë paguani. Nga kujdesi personal, tek shoqërimi, dhima mjekësore dhe punët e shtëpis. Dhe gjitha këta pa pagesë. Ne ofrojmë kompensim financiar për familjet që zgjedhin shërbime tona. Mirë se vini tek MNY Care Home Care.